Niogurt memeș. Pomenea. Iogurt memeș. Simnale. Iogurt memeș, cum s-a spus la mine. Ce-a ni iogurt memeș. Ce të vjetë i bëna, jogurt me mesh, pa i valohi, pa i lidhë dhe në seriu. Një jogurt me mesh. Që të vi, bof mirë. Pali me njërës. Furazi, o Furazi. Unë e dypa jogurt me mish, e ku avlo mish i këtu? Mish një jogurt për një të mosa? Thash jogurt me mish. Ja, nuk ka jogurt me mish, unë e kom emrin me mish. Këtë jemi me mish, ha? Po.